Policia kufitare gjatë monitorimit hapësirës detare nga dhërmiu në liçenin Koman ka bllokuar 11 mjete lundruese, pasi cënonin sigurinë e pushuesve në det dhe u kapën në paligjshmëri. Konkretisht në dhërmi, në Durrës dhe në Shëngjin janë bllokuar 3 mjete lundruese jet ski që lundronin në zonën e përcaktuar për pushuesit. Drejtuesit e tyre janë dyshkuar me masa administrative nga 100.000 lekë të rinj. Në radhim, policia e gjobiti me 100.000 lekë të rinj pronarin e një mjeti lundrues gëmon, pasi ishte bregzuar në zonë të ndaluar pranë vijës bregdetare të plazhit, duke bërë rrezik për pushuesit. Në Palas, policia bllokoi një tjetër mjet lundrues jet ski, pasi pronari i këtij mjeti e ushtronte aktivitetin e dhënies me qira të mjeteve lundruese pa u regjistruar në organet kompetente. Gjithashtu në dhërmi, shërbimet e policisë kufitare kanë dyshkuar me masa administrative 20.000 lekë pronarin e një mjeti lundrues kaf, pasi nuk dispononte dokumentacionin përkatës për të dalë në det. Ndërsa në Durrës është ndëshkuar me masa administrative 300.000 lekë kapiteni një motopeshkarexhe libiane, pasi u largua nga porti pa lajmëruar kapitenerin detare. Kontrole pati edhe në liçenin e Komanit për të garantuar sigurinë e qytetarëve dhe turistëve, ku policia bllokoi 5 varka artizanale, si dhe ndëshkoi administratorët e tyre me 10.000 lekë gjob.